Tani është koha për filluar bisedën me mysafirët e ftuar në studio. Do të flasim për sëmundjet në retinën e syve dhe për metodat e diagnostikimit dhe trajtimit të tyre. Kemi të ftuar në studio doktor Anurag Tharakal, kirurg retinal, po ashtu dhe profesor Reshat Regjepin. Që zna për ndihmoj edhe me për këtë. Mirëmëngjesi, good morning. Good morning. Welcome. Mirëmëngjesi. Do të flasim pra për sëmundjet në retinën e syve, që janë sëmundje jo shumë të rralla, por që i hasni kudo. Na tregoni fillimisht cilat janë ato më të shpeshta që paraqiten? We'll be talking about the diseases on retina, eye retina. So could you tell us shortly which are the most common ones and what are the medical treatment and interventions possible? Ndoshta do të ishte më mirë të na tregoj fillimisht çfarë është retina. Or në sy. mainly it is much better for us if you could explain us what is a retina, which part of the eye is it? First of all, thank you for having me in the studio today. And Faleminderit që më keni ftuar në studio. It's our pleasure. Today is the 8th of March, and I would like to wish all Kosovo people a very happy Women's Day. Kisha dashur të uroj gjithë popullit të Kosovës, posaçërisht gjinisë femërore, 8 marsin sot. Retina is the part of the eye which is on the back of the eye. It cannot be seen from the outside. Retina është pjesa kryesore e syrit, e cila nuk mund të shihet, po është pjesë e mbrapsme e syrit. The important thing about retina is that although the whole of the eye is a delicate organ, but retina is the most delicate in the sense that Retina është pjesë e syrit e cila nuk duket si është kryesore, po është megjithatë lën rolin kryesor të syrit. In the sense that retina is the first organ to be affected by systemic diseases. Retina është një organ i cili është defektuar ose është çnguar nga sëmundje të lloj-llojshme. The systemic diseases like diabetes and blood pressure. Janë sëmundjet e llojshme, diabeti, Apo edhe me tensioni i lartë? dhe tensioni, hypertension, diabetes, these are the two most common. Këto janë dy më të shpeshtat që paraqiten te sëmundjet e retinës. In fact, there are many cases where the diabetes is diagnosed by retina people because they do not know, and we see the retina and we tell them you have diabetes, then they check, they find it's actually diabetes. Në të vërtetë, fakti është, vërteta është se shumë njerëz nuk bëjnë kontrolla të sheqerit në trupin e tyre dhe kalon një kohë gjatë derisa zbulohen këto dhe pastaj edhe trajtimi është shumë më i vështirë. Pra shumë shpesh në bazë kontrollave, pastaj edhe vinë deri te konkludimi. Vinë deri te zbulimi i sëmundjes së. Shumë njerëz nuk janë të vetëdijshëm se e kanë syrin të dëmtuar për shkak të sheqerit ose të tensionit shumë të lartë. In today's lifestyle, the incidence of diabetes is going up in the Western world as well as the Asian world. The incidence is increasing very fast, and with the increasing number of diabetes patients, this disease becomes very important. Sot në botën e zhvilluar, teknologjia është zhvilluar shumë dhe diagnostifikimi i sheqerit është shumë lehtë mund të caktohet, por varet mbi personave të cilët. And it is said that anybody who has diabetes of 5 years or more duration should have a retina checkup as mandatory. Thuhet se çdo njeri që ka sheqerin për 5 vjet është dashur të diagnostikohet dhe ka shansa të ketë retinën e dëmtuar. There are many patients. See, I've been working. Yeah. I recently got my license and I started working recently. And I started seeing patients and talking to them. First of all, I'll just go divert from the topic a bit. I realized that the people here are very nice. They're very nice people here, and the patients are very disciplined. They thank you for every little thing. And I found that people here have very serious retinal problems. And they do not know where to go for that. Por e keqja më e madhe se nuk din ku të drejtohen, ku të shkojnë. Në Kosovë ju keni hasur shumë pacientë të cilët kanë problem. Yes, very serious retinal problems. You have met a lot of patients. Yes. And the worst thing is that they do not know where to go for that. Po flet për raste të cilët ata nuk din ku të drejtohen. The simple reason being that there are very few retina specialists all over the world, let alone Kosovo. Arsyeja është se ka shumë specialistë të syve dhe keni shumë të mirë këtu, po këta thjesht nuk din ku të drejtohen.
And since I am one of them, I really feel that I can help people here. Kjo nuk është hera e parë që ju vini në Kosovë, keni qenë disa herë dhe keni trajtuar pacientë të shumë brenda periudhave sa keni qëndruar këtu. This is not the first time you're here, and you told us that you have made several interventions here successfully. Yes, I made several interventions after I started practicing. And because it takes a lot of time for my notification, for my licensing, and only after I got my license, for which Clinical Anti has been very helpful, and they have worked really hard for full 1 year for getting all the license. After I got the license, I started practicing here. Problemi ka qenë se ka marrë kohë të gjatë, derisa është bërë licencimi I tij këtu, si mjek që vjen nga jashtë, dhe nostrifikimi I gjitha diplomave të marra në vendin e tij, dhe derisa e ka lejuar punën lejen që të marrë Poliklinika Lanti. Në punë shumë të madhe, të rëndësishme ka bërë Poliklinika Lanti në Prishtinë, e cila gjendet në Krishti. Në pas praktikës juaj, mendojmë për pacientët kosovar. Kosovo patients. Yes. Sa prej tyre din për sëmundjen e retinës? Qofshin këta personat me diabet apo personat me hipertension? Sa prej tyre janë paraqitur me kohë? Based on your experience while you're in Kosovo, how many of Kosovo patients are aware of their diseases in retina and hypertensions? They are the two main causes. Ka ndonjë simptom që tregon se diçka nuk është në rregull? Are there any symptoms that can show clearly that you are sick of retina? Yes. The biggest symptom is that the vision goes down. The vision është arsyeja kryesore dhe shenja e parë, simptoma e parë se fillon të bie aftësia e të pamurit. The most important thing is shikimi fillon të dobësohet. The most important thing is when the patient realizes that there is a vision problem, the biggest question is that how early he can get a good retinal diagnosis, how early he can get a good retinal treatment. That's the question. Është shumë e rëndësishme se sa më herët që bën diagnostifikimin e smundjes së retinës, është shumë më mirë të bëj edhe trajtimin e tij të menjëhershëm. Suksesi bazohet në këto dy gjëra. Pra, është mirë që personat me diabet dhe me tension të lartë të bëjnë kontrollat të kopaskoshme për të zbuluar këto sëmundje në retinën e syrit sa më herët. You suggest that people who feel that they have problems on their eyes should do or perform their retina control examination on retina earlier, and the people who have diabetes. Yes. That's the best way of recovery. Yes. Diabetes without symptoms and the ones who have developed symptoms. Njëra është me simptome dhe tjetra është që zhvillohen mas simptomet të zhvillohen. So, aktivitetet duhet të mirën paralel. Me zbulimin e diagnozës dhe trajtimit të shkojnë paralel. Now, since we are talking about retina diseases, there is another point I would like to mention here. Me që po flasim për retinën, kisha tash të theksoj edhe një gjë. That is the complication of cataract surgery. So, diagnostifikimi I komplikimeve të katarakte. Now, the eye surgeons here they're excellent surgeons. They are doing real good work. Ka këtu kirurg që bëjnë shumë punë të mirë. But every surgery has its complications. Complication is a part and parcel of surgery. Çdo pacient ka komplikimet e veta. If some surgeon says I never get complications, then they say there are two possibilities: either he is not operating or he is lying. Dy lying. If some surgeon says that he never gets complications from surgery, so complications are bound to happen in the best of hands. So, komplikimet gjatë intervenimit është normale që do të paraqiten se janë të lidhura me punën e mjekut. Kështu që nëse thotë që s'ka komplikime është të rrejtë. Ose e bën me sukses. Once you get a complication of cataract surgery, again you need a retina surgeon to fix it. Do të thotë kur ke komplikime duhet përsëri të fillosh të bash njohjen e problemeve që kanë shkaktuar. So again here the eye surgeons here they are confused where to send the patient because the patient needs an urgent intervention. So Parasysh se nuk kanë diagnozë të fikse, të saktë, ata nuk dinë se ku të drejtojnë pacientët. Dhe pacientët janë të habitur se ku të drejtohen, nuk dinë thjesht diagnozën e saktë nuk e kanë. So here again I can be of help. I am just Si ju ndihmoni? Cilat janë metodat e trajtimit të këtyre sëmundjeve? I am in the same city and you can just send the patients and we can do something about him. So I can be of very help not just to the people of Kosovo, not just to the patients but also to the ophthalmologists. So unë mund të jap shumë I ndihmoj shumë edhe të ndihmoj jo vetëm popullit që kanë probleme me retinën, po edhe të gjithë institucioneve tjera. Cilat janë mënyrat e trajtimit të sëmundjeve në retinën e syrit? The main methods of treatment of eye retina.
Most common ones. See, the method of treatment. There are two types of retina treatment. One is called medical. One is called medical retina treatment, in which you give medicines and injections inside the eye. Direct në sy. And second is the surgical interventions. E dyta është ajo me anën e kirurgjike, me operacione. So the retinal treatment is always a combination of medical and surgical. Pra, i tërë trajtimi ngarthen të dy bashkimet. Është kombinim, medikamente dhe intervenime në rastet nevojshme. Medikamente ose ilashna dhe ajo që fundit është trajtimi operativ. We are fortunate that today we have many good medicines for retinal treatment which we did not have before. Kemi fat që kemi tani shumë barna të mirë për trajtimin e retinës, and also medikamente të mira. The instruments for retinal surgery have also been refined and become more sophisticated. Dhe pajisje shumë të mira, precize për trajtimin e retinës. So we can give the results much better than what we could give, say, 10-15 years back. Dhe kështu mund të japim rezultate shumë më të mira se sa më parë, me që kemi një teknologji shumë të avancuar. Po, kur jemi tek trajtimet, sidomos tek personat të cilët humbin deri në 1% shikimin, sa është e mundur që përmes medikamenteve apo edhe përmes intervenimeve t'ju kthehet shikimi? Sa janë të suksesshme? What are the chances of those patients who have damaged their eye routines to be recovered their vision based on the medicaments primarily? I'll just give you an example of one treatment that one patient that I treated about a week to 10 days back. She had only one eye, the other eye was already lost to diabetes. And this eye, she got, vision became almost zero. So she came to our hospital, Polyclinical London. And we treated her with a combination of injection and surgery. And after the surgery, next day she could see and she smiled. So now she can see with both eyes? No, the eye which was the... So the main thing is, although she was blind, but we could intervene at the right time. That's why we could save her eye. So it's very important that the patient gets the treatment at the right time, at the right stage. Pra më rëndësishme është që pacienti të marrë trajtimin e tij në kohë të duhur dhe bazuar në diagnostifikimin e mëparshëm. Janë të shpeshta, mbas praktikës juaj, janë të shpeshta këto sëmundje në retinën e syrit? Nuk po them krahasuar me Indinë, po ndoshta me vendet ku ju punoni? How common are the diseases on eye retina? Mainly in the world, but specifically in Kosovo. It's much more than we think. It's much more. Sot më tepër se sa në Indi. Shumë. It's a major health problem here. Kjo është një problem shumë shëndetësor, which should be made a lot of examination. Yes. Prandaj është shumë e rëndësishme që të lajmërohen sidomos kategoritë të cilat i përmendëm. It's very important that patients should, as soon as possible, to come to hospital and make their examination and early diagnosis. Yes, early treatment, better results. Yeah, so diagnoza e hershme, trajtimi shumë më efikas. Mirë, atëherë unë ju falenderoj shumë për kohën që fuat për ne dhe për shikuesit tanë. Shpresoj këto thirrje dhe këto këshilla që i dhat të ndihmojnë personat të cilët kanë probleme në retinën e syrit. We thank you for your coming here and thank you very much for your help. You're ready to help us. Thank you very much. Faleminderit. Miqtë të dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me mysafir të ftuar dhe kalojmë tani tek kronika sportive. Juventusi dhe Manchester City i bashkohen Real Madridit dhe Liverpoolit në çeyrek finalen e Ligës së Kampionëve. Të shohim tani golat dhe rastet nga takimet.